qof lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues, ju përshëndesim nga studio i Radio Maris këtu në Prishtinë dhe ju ftojmë në këtë çaste që të lusim së bashku mbrëmësorën. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 4 gjatë vitit liturgjik A. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hyjmë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, krijues i të gjithave, drejtues në botë, që ditën e vesh me dritë të hishme, e me hirë të gjumit natën. Prehja gjymtyrëve të këputura, tu kthej zelin e punës, të lehtësoj mendjet e lodhura, të heq gjëmët nga shëruese. Fal ditës që kaloi e uratve në natë të re, ndihmo fajtorët me anë të premtimit, me këngë shpalosim himnin. Thellësisht të këndoft zemra, për ty zëri të kumboj, të dasht dëshira e pastër, të adhuroft mendja e përkor. Kur errësira e madhe me ne të mbuloj ditën, feja të mos njoh terrin, nga feja shkëlqef nata. Në ruaj atë plot drejtësi, dhe o bir baraz me atin, bashk me shpirtin ngushëllues, që një të jetës jesëm dues. Amen. Antifona e parë. Por si tymi i kemit, unë ngrit lutja ime drejteje, o Zot. Psalmi 141, lutja në rrezik. O Zot, klitha drejteje, eja me të shpejtë kun. Dëgjoj e zërin tim kur thëras drejteje. Unë ngrit lutja ime si tymi i kemit në pranin tënde. Lartësimi duarve të mia, por si flija e mbrëmjes. Vërja rojen, o Zot, gojës ime, edhe rojtarët në derë të buzëve të mia. Mos lejo të priret zemra ime në pun të këqia, për të sëndërtuar pun të liga me njerës të paudh, që të mos i shijoj knatësit e tyre. Leto më rahi i drejti, kjo është më shirë, leto më qërtoj, por vaj i më katarit mos e left kokën time, por pa që auratën për balë mbrapshti së tyre. Kur nga gremina t'i plandosin gjyqtarët e tyre, do të shohin sa të ëmbla kanë qenë fjalet e mia. Por si ashklat e latuesit e të prerësit në përtok, shpërndahen e shtrat e tyre grykës në ndokës. Te ti o Zot hyjim janë sytemi, ty të rashëndore mos lejo të mbirët shpirtim, më ruaj prej grackës që ma kanë grehur, prej pengesave të atyre që bëjnë të keqen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Por si tymi i kemit, unë ngrit lutja ime drejteje, o Zot. Antifona e dytë. Ti, o Zot, je strehimi im, prona ime në tokën e të gjallëve. Psalmi 142, ti je strehimi im. Me gjithë zë thëra Zotin e kushtrim, me sa zë kam Zotin e përbej, para ti shgrehem në vajtimin tim, para ti e qes shtrëngimin tim. Me gjithë se shpirti im po me këtë në mua, ti e nje udhën time, udhës nga më duhej të kaloja më ngrehën grackën. Shikoja djathta se shihja, sishte askush që të më njihte, askund shtek shpëtimi dhe sësht askush që të gujteset për jetën time. Atëherë të thira në ndimë, Zot, e thash, ti je strehimi im, ti je pjesa ime në tokën e të gjallëve. Vështroj i britmat e mia, sepse jam përvojtruar për së tepërmi, më liro prej salvuesve të mi, sepse janë më të fortë se unë. Nxire shpirtin tim prej rrëthimit, që ta lavdëroj emrin tënd, rrethmeje do të bashkohen të drejtët, nëse mirësisht do të kujdesesh për mua. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ti, o Zot, je strehimi im, prona ime në tokën e të gjallëve.
Antifona e tretë. Jezusi e përuli vetveten deri në vdekje, prandaj hyje e lartësoi në lavdi. Kënga nga letra drejtuar Filipianve, kapitulli 2, rreshtat 6-11. Krishti shërbëtor i hyjit. Krishti Jezus, edhe pse me natyrë hyj, barazinë vetëm të nuk e çmoi si një visar që smundet pa të, por ia mohoi vetvetes, e mori natyrën e shërbëtorit dhe u bëi ngjashëm me njerëz. Dhe për kapamja jashtme, duke i vetëm njeri, e përuli vetveten duke u bëri dëgjueshëm deri në vdekje, mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe hyji e lartësoi tezve, dhe i dha emrin që është mbi çdo emër, që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë, i atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë, dhe çdo gjuhë të dëshmoj, Jezu Krishti është sot në nder të hyjit atë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Jezusi e përuli vetveten deri në vdekje, prandaj hyji e lartësoi në lavdi. Leximi i shkurtër, Romakët kapitulli 11, rreshtat 33 deri 36. O thellësi e pasurisë, e urtisë dhe e dijes së hyjit, sa të pavëshkueshme janë gjyqet e tija, sa të pashqyrtueshme janë udhët e tija. E një mend, kush e njohu mendimin e Zotit? Kush ju bë atij këshilltar? Kush i dha atij më parë që të jetë detyrë t'i kthehet? Sepse gjithçka është, është prej tij, në për të dhe për të, qoftë lavdëruar për gjithmonë e jetës. Amen. Përgjigje shkurtër. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot. Ti i bëre me mirësi dhe urti veprat e tua, o Zot. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot. Kënga ungjillore Magnifikat, Antifona. Populli po shtyhej rreth Zotrisë për ta dëgjuar fjalën e hyjit. Kënga Virgjërës së Lumë sipas Lukës ungjilltar kapitulli 1. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej brohorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua, hyji i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira e ti, brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqinë e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë, duke e sjellë në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Populli po shtyhej rreth Zotërisë për ta dëgjuar fjalën e hyjit. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë një të vetmin Zot, Atin, Birin e Shpirtin Shenjt, dhe ti lutemi me gjithë zemër. Rri, o Zot, me popullin tënd. O Zot i Shenjt, Ati gjithë pushtetshëm, bëj që në tokën tonë të mbi drejtësia. Dhe populli yt të gëzoj plotësinë vëllazërimit e të paqës. Rri, o Zot, me popullin tënd. Bëj që të gjithë popujt të hyjnë në mbretrinë tënde. Kështu që të shëlbohen të gjithë njerëzit dhe kombet. Rri, o Zot, me popullin tënd. Bëj që bashkëshortët të qëndrojnë në paqen tënde
dhe të kryejnë vullnetin tënd. Dhe për herë të jetojnë në dashurinë ndaj njëri tjetrit. Rri, o Zot, me popullin tënd. O Zot, shpërblej të gjithë bamirësit tanë. Dhe jepu atyre jetën e pasosur. Rri, o Zot, me popullin tënd. Shikoji me mirësi të gjithë ata që humbin jetën në luftë apo janë viktima të urrejtjes njerëzore. Pranoj në paqen qellore. Rri, o Zot, me popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shetrov të emryt, ardh mbretria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal faje tona si i falim ne fajtorët tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Ruaje, po të lutemi, o Zot, me dashuri të vazhdueshme këtë familje, dhe pasi kjo mbështetet vetëm në shpresën e hirit tënd, bëj që ta gëzoj gjithmonë ndihmën e mbrojtjes sate, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.